Unë jam, si kur të di, jam me gatu, për shembol, garantë që zdo martosh. Do përse në ti zdi me gatu, këte po sa po më thekte gjë? Di me bon sujuk me dy vez, po jo ma shumë. Si kur sujuk, ti e exagerove, ti e rrite, si me thënë, me ngritë në shkallë si përore salqiqën. Sa po në rritë në shkallë si përore salqiqën, apo ju në Kosovë nuk jeni salqiqë, keni vetëm sujuk, se ju sujuk. Jo, a i sa po më tregua i sinqertë, në fakt dhe tha që zdi të gatuaja si gjë përvez dhe vezës. Ja, mërë si të mbronë, mërë, shive si të mbronë, mërë, shive si të mbronë. Ama kuzhina e Korçës është identike me kuzhinën e Veriut të Kosovës.